Ismet Jashari, I njohur me emrin luftarak komandant Kumanova, është ndër figurat më të ndritshme të brezit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që u sakrifikua për Kosovën e re. A ishte legende luftës sonë për liri e demokraci. Ismet Jashari lindi me 16 prill 1967 në fshatin Orizar të komunës e Likovës, rrethina e Kumanovës. Ishte fëmiu më I vogël Jashar Jasharit, por që bëri vepra të mëdha për lirinë e popullit shqiptar. Ai shkoi gjurmëve të veprimtarisë adhetare të vëllezërve të tij Gjemalit e Muratit dhe të trimave të malësisë së Kumanovës. Biografia dhe rruga e tij deri në përjetësi është shumë e gjatë dhe e ndritshme. Për shkak që adhetarët detyrohet të largohet në mërgin, për shkak se policia maqedonase kishte rënë në gjurmë veprimtarisë të tij ilegale kundër ishuës avisë. Dhe I vazhdon organizimin e tij ilegal, domethënë me veprimtarinë ilegale edhe në Perëndim, në Zvicër. Unë Ismet Jasharin e kam takuar për të parë në Zvicër. Dhe aty e kam gjetur të organizuar në katër televizisë popullore të Kosovës, në katër të organizimeve atje. Dhe nikosisht e kam gjetur të angazhuar në tërsi në shërbim të ushtrisë shqiptare të Kosovës duke mbledhur mjete financiare për luftën shqiptare që kishte filluar në Kosovë. Pas takimeve të një pasnjëshme, pas aktiviteteve të përbashkëta, Ismet Jashari vendosë dhe ajte këthejet në Kosovë. Dhe në pranverën e madhët e vitit 1998, pas luftës heroike të komandantit legendar dhe pas rënjës e komandantit legendar, edhe Ismet Jashari zbashku me një grup shokësh, që një pjesë e tyre sot janë dëshmorë të Kosovës, njerëz që kanë bërë emër me luftën dhe veprën e tyre, si që është dhe Mila Drovci, Bekim Berisha, edhe shumë të tjerë, Gjeva Ladrovci, erdhën në Kosovë, angazhohen drejt për drejt në ratë ushtrisë shqiptare të Kosovës, me urtë të shtabit përgjithshëm, Ismet Jashari bashku me mua, marrëm terrenin e Lapushës dhe të Pashtrikët për organizimin ushtarak. Kumanova në ka orën me 18 mars, 98-ën, me Haxhien e Fatmir Limen në Mromje. E kemi pritë si shok të mirë, si ushtarë, nërshëm, që janë ardhë me liftu për Kosovë, me në shliru. Edhe djemë të mi, në hima zrekja shku, e ka zgjela I nuk teme, tha që ta me du, tha që të mësusin. Me ma dhanë, ja këmi dhanë, janë shku, kanë liftu. Komandant Kumanova, bashkë me Fatmir Limen dhe Haxhi Shalën, si pas vendimit të shtabit të përgjithshëm të UQK-s, caktohen të punojnë në ngritjen e bërthamës kryesore dhe organizimin e UQK-s në rajonin e Lapushës e të Drenicës së Epërme, me Selinë Kleçk, në odën e Hafir Shalës. 23 mars, 98-ën, në ora 10 mbrëmje, vije Fatmir Lima, Kumanova Ismet Jashari, top Haxhia, edhe I vendosëm në odën këtu, në odën tonë, ishte vllavi Sadiki, une, dhe Bajrami, ku në besedoj shumë me ta për punë të luftës. Në një brëmje të marsit, vim në Kleqë, ku në pret tash dëshmori I rënd për lirinë e Kosovës Sadik Shala, zbashku me familjen e ti, dhe nga këtu fillon veprimtaria për ngritjen, ose ngritjen dhe ndërtimin e strukturave ushtarake të mirëfillta, e cilë më dhënë do të merranin brigadë. Në katët e saj, Ismet Jashari, ose Kumanova në atë moment e merë pseudonimin Kumanova. Pseudonimin Kumanova kishtë një simbolik të rëndësishme për qytetarët të Kosovës. Një se të regonte që me gjithë për luftën në Kosovë nuk e në të kufizuar luftën vetë në Kosovë. Shqiptarët nga Kosovë administrative, o është një luftë ku të gjithë shqiptarët du t'i mobilizaj, t'i bashkërët ushtrisë shqiptarët të Kosovës dhe për të luftuar ushtrinë e policinë serbe. Ana tjetër ishte se, me pseudonimin Kumanova qytetarët lokal, banorët lokal do të shihnin se për Kosovën kanë ardhur djemë dhe vajza nga gjitha trupet shqiptare, në këtë rast edhe nga Kumanova, vetëm për të ndihmuar vëllezërit e tyre në Kosovë për lirinë e Kosovës. Dhe kjo vërtet pat një hunt të jashtëzakonshme në trevat ku ai luftoi ose në gjithë këtë zonë pasaj u bën dhe njëmen I njohin e tërë Kosovën si legjend. Disa pleseshin, ky ka ardhur prej Kumanovës të vdestu e na çka presëm. Edhe kështu shumë na ka ndihmuar kjo në organizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës në këto treva. Brenda disa muajve, ushtrisë lirimtare të Kosovës në rajonin e Lapushës ju bashkangjiten vullnetarisht mijëra të rinj e të reja.
e të cilin plan kontribut të jashtëzakonshëm dha edhe komandant Kumanova. Ismet Jashari ishte epror e strateg luftarak dhe nuk ishte dëshirë të fliste, por të punonte shumë për lirinë plot të popullit. Pas insistimit ton për opinion, Ismeti pa të thënë. Ndihë vetën krenar, që si luftetar I liris dhe pjesëtar I ushtris, shirimtarët Kosovës, të luftoj për shirimin atë dheu të robruar. Këtu kam ardhë së bashkë me vlezërt e mi në tokën tonë. Jam nga Kumanova, momentalisht jam komandant I një kompanije të ushtris shirimtarët Kosovës. Qëllimi inë është shirimi e gjitha trojeve shqiptare. Ftoj vlezërt e mi kudo që janë, që të ndikmojnë luftën tonë të shenjtë me gjitha format. Dhe t'i bashkohen ushtrisë shërimtarët Kosovës për të shliruar trojet tona të pushtuara. Në këtë trev strategjike në Kleçk, Divjak, Fshatëri, Luzhnic, Ladroc, Javur, Terpeze, Berish, vepron të shtabi I përgjithshëm I UÇK-s dhe institucionet kryesore të pushtetit ushtarako-politik në Kosovë. Prandaj pjestarët të brigadës 121 kishin përgjithsi të veçantë. Në shpatijet e lartë të Kleçk-s, me 26 qershor 98, për herë të parë publikisht u bë edhe ceremonia e betimit solemn të ushtarëve dhe eprorëve të brigadës 121 të UÇK-s. Në këtë akt solemn, një rol të rëndësishëm e kishte edhe Ismet Jashari, I cili ishte zëvendës I komandantit të brigadës. Kompani, ali, tu! Përshëndetje, jasë! Zoti komandant, Kompania është gati për mbrojtjen e flamurit fontar, dhe zënien e betimit të shtara. Jura fontar, Kumanova. Shqiptarët të Kosovës. Si pjesëtarë të shqiptarëve të Kosovës. Betohem. Betohem. Se do të luftoj. Se do të luftoj. Edhe gjatë betimit, ushtria shqiptare e Kosovës artikulonte idealin e gjithmonshëm të shqiptarëve që të jetojnë të lirë e të bashkuar. Për herë ushtar besnik. Për herë ushtar besnik. Luftëtar I dent I lirisë. Luftëtar I dent I lirisë. Edhe momenti edhe nëse betimit ushtarak në Kleçk. Ishte shumë emocionale, jo vetëm për Kumanovën, por për të gjithë ushtarët. Mirë, po ai nuk mund ta fshiti, nuk mund t'i fshiti emocionet që kishin kapluar. Ishte një anë të gjithë shqiptarëve, që përfund, a thua do të vinte ndonjëherë dita që dhe ne të japim betimin tonë ushtarak baraklamurit kombëtar dhe në shërbim të tokave tonë. Dhe ai moment ishte ardhur. Ishte hera parë që ushtarët e nisive ushtarake drejtonin para eprorëve të tyre, në gjuhën shqipe, në gjuhën antare, ngritnin flamurin kombëtar dhe betohenin para ti flamurit kombëtar për të luftuar dhe për të mbrojtur toka tona shqiptare. Vërtet që ishte mas emocionale sepse për herë të parë po ndodhte në historinë e tokës sonë, historinë e Kosovës, që të bëjë një betim I tillë nën flamurin tonë kombëtar. Dhe ishte padyshim, nuk vështirë si do të gjinë njëri që do të përmbaj nga emocionet. Ishte momenti ku ai thonte
Në atë moment pa thënë, pas betimit ushtarak, gjatë një kohë të lirë ose një pauze ta kështu. Edhe nëse vdes tash më asgjë nuk mbetet marak. Se ku po shko Kosova, se ku po mbesin terrorist shqiptare, se përfundimisht e di se më nuk ka asnjë forcë ushtarake, policore, ekonomika, çka do të thotë që mund të shkatërrojë ushtrinë shqiptare të Kosovës. Përfundimisht kjo me këtë rast e ka marrë rrugën pak them dhe patjetër jemi apo si jemi ne ushtria shqiptare e Kosovës do ta bëjë realitet luftën, punën dhe mbi gjitha do ta bëjë realitet ëndrat e shumë me shumë shqiptarëve, qytetarëve të Kosovës të cilët kanë munduar dhe kanë vepruar pa rreshtër për lirinë e Kosovës. Të ndjekim edhe disa sekuenca nga ushtrimet dhe çastet e lira të pjesëtarëve të brigadës 121 të UÇK-s në Kleçk. Në vijet tjetër të zjarit, grupe për para, grupe e parë! Grupe dytë! Grupe tretë! E të Kosovë, jetë të nëjë me mëne, unje një zmoj gullja me, Bashk luftëtarët dhe bashkëpunëtorët e ngushtë të komandant Kumanovës përkujtojnë takimet e para me të dhe momentet më me rëndësi të luftës gjatë verës së vitit 98. Komandant Kumanova ishte interesuar çdoherë kur vinte në Kleçk me pyetje. E prorë, sa ushtari keti përgatitur për Lyrnicë, kur ju e dini se Lyrnica është pika më e rëndësishme kur edhe i bën rezistencë më të fortë armikut. Komandant Kumanova thosha për Lyrnicë kam ushtar të mjaftueshëm dhe janë të përgatitur në aspektin profesional ushtarak të gjithë. Edhe di shumë së bashku me të, i zgjidhte prej atyre grupeve që kisha gjatë stërvitjes, i zgjidhte me radhë, ti, vini pas meje. Të lumë të prorë, këta janë ushtria jonë e Kosovës e ashme, edhe ishte shumë i knaqur me aftësitë fizike, aftësitë e tyre profesionale dhe ushtarake. Ishte një moment gëzimi dhe krenarie për ne që shumë shpejt ushtua në radhë nga një numër i vogël që ishte atëherë në rrethin e Llafushës, tani u bëm një numër paksa më i madh, edhe ishte një gëzim i papërshkrueshëm. Aty më kujtohet mirë komandant Kumanova ishte tepër i gëzuar. Edhe në një moment më thot ma vonë mas 2-3 ditësh, mësues u bëm ushtri e madhe. Dhe më thonë, ishte një krenari, një gëzimi pa përshkruar. Te ai karakterizohi trimëria, guximi, morali i lartë luftarak që ju jep të luftetarve. Ishte besnikëria, pastaj vendosmëria në vendimet që i merte, po ishte i pranante, dhe më thonë, edhe sugjerimet e shokëve. Dhe më thonë, ai ishte një njeri i kompletuar. Ismet Jashari, Kumanova një kove proj në fshatin Luzhnicë të komunës e Ferandës. Rasim Gashi dhe djemët e tij Zulfi, Miftar dhe Mehdi Gashi lëshuan shtëpit e tyre si kazerma për pjestarët e njësitit Qeliku të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Edhe u lajmru komandant Kumanova, ja afrova shpijet, thash shoku komandant, gjithë të tri shpia që pishe janë të lira për ushtrinë tonë të Kosovës. Aja më falenderoj edhe
fillai I bani pikat kësa dhe në shatin tonë edhe pozicionu këtu në shpia me gjithë ushtarë. Shtabin ka pas aty në shpinë e këti në vlavit. Kom njëtë, kur a orë këtë, kom ka orë me ushtri, edhe ka orë në vend djelëve të me, e kanë bëjë zmetë, për sa kanë mundën, sa kanë pas mundëtimin, kërër që i ke dalë ke lukë, aje lukë, aje mërzitën, jo brebirës, që po mërzitën, asë po lukënë. Masim ke ordën në vend temin, e më mështu me ushtri, me qështë ke pasën përësien ti. Sa ka që nëjë, kur frikës kemi pasën, jemi konë atë kohë matë lirët, po flasë për vetë edhe për gjithashtu është, matë lirët se mund të thamë në ashtë edhe se sot që nuk kemi pas kur farë frike. Shtëpit e tyre u patë ndjekur nga forca sërbe, dhe sot ruajnë kujtimin për ditët e lavdishme të luftës për liri. Unë mund të kujtoj diçka që ishte veçantë për mua, kur unë u radhita në ratë të ushtrisë qëndarë të Kosovës, dhe kontakti imi parë me formacionet e regullë dhe të ushtrisë qëndarë të Kosovës ishte pikrisht me formacionin e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës, në Ljoznicë. Dhe kjo për mua ishte diçka e veçantë sepse nga shumë struktura moshore, pse jo dhe gjinore që ishin grumbulluar aty në radhë të ushtrisë, ai kishte bërë një formacion të rregullt I cili ju dilte mban, ju bënte rezistencë, ju bënte qendres atyre forcave që I dim të gjithë çfarë kanë qenë në grykën e Caralevës ose në atë pjesën e Ljoznicës. Komandant Kumanova me ushtarët e njësitit Çeliku mori pjesë drejt për drejt në shumë betejë kundër forcave serbe prej grykës Lapushnikut, asaj të Caralevës e deri në qafë të Dulës e Rahovec. Me 9 maj në betejën e Lapushnikut ku zonë gryka e Lapushnikut, Kumanova ishte në atë rast ishte I plaguar në dy kant. Ishte na unë këto me ta, nda Fatmiri dhe Topi shkun ma herët që mos ta lënsh Kumanovën vetë, pa I nuk s'kish kush që e nalke, edhe me tha më vazit dhe të shkojmë në gryk. Ishte edhe unë njësëm, ishëm edhe një 3-4 shokë me neve, që në atë betej shumë e rap qish me ajës kishku që e nalke. Ende pashëruar vjen e vjetë të frontit, ishte një gëzimi pa përshkruar, sepse për e të para rritëm, për e të para tu u hëqin maskat dhe të filloj lufta frontale. U zonë një pik nga një nga mas strategjiket në Kosovë, magistrale e Prishtin Pej, cila për me pasaj, kryke Lapushnik do tjetë sinonimi e zgjerimit, I forcimit të ushtrishim të atë Kosovës. Me pas disa dite, forcat ushtarake Kosovës, duke ndohata se me gjatë në malet e Berishës, ka organizime ushtarake, vrapojnë për të zënë pikën e tyre të përhershme që kanë pasin e qafën e Dulës, dhe pasaj të shtrijen drejt javorit për të mrirë në Kleshk. Dhe ne, për mes shërbimit tonë informativ, verejmë dhe ndëgjojmë divizit, planet e divizit e ushtrisë Kosovës, ku Kumanova së bashkëm një grupë shokër shkon në prit, për të pritur ushtrinë e Kosovës që do të vinte për të dislokuar në Ljoznicë, në bajrakun e Ljoznicës. Kumanova vendosi që në mbrëmje, po të asaj natës, të vim një sit veshgos mu në këtë pjesë në qafë të bajrakut dhe të shiquim se a jënë forësat serbe këtu apo jënë shkullë në bazën aty në qafë të Dulës. Atëherë unë e Refkia, Baci Bilal e disa shokët e tjerë vendosëm nga ora 9 që të vim këtu dhe të vazhgojmë për arsye se ky vend ishte strategjik edhe largimi I luftës nga popullata e Ljoznicës. Mbas vazhgimit erdhëm së bashku të gjithë. Një pjesë vazhgutëm terrenin këtu forcat nuk kishin, atëherë vendosëm që gjatë asaj kohës natës të pozicionojmë ushtar dhe por atë natë Kumanova zbriti në fshatin Gocat dhe mor popullatën dhe erdhë ta natën I përgatitë istikamet për nesëm. Kur të nesit, me njëherë filloj lufta e parë, mu në këtë pjesë. Dhe atje, me një grupë shumë të vogël shokësh, arrinë që një batalion të ushtrijes I Kosovës, e pajisë me të gjitha mjetët ushtarake, deri me tanke, arrinë ta zbrasë,
Ndërsa, në atë kohë, arma më moderne tyre ka qenë një mërtaj 150, dy automatik dhe një sniper. Pas kësaj fitore, pas arritjes së brapjes së ushtrisë Jugosave, u bani ishte një entuziazëm i papërshkruar edhe të banorët lokal. Po mbi gjithë ato ushtarët e linjës të cilët për herë të parë kishin rastin të atakonin armikun drejt për drejt. Dhe ne pasi dëgjuam lajmin për luftën që po bën atje, shkuam së bashku me pjesën tjetër njësisë nga Labushniku dhe u takuam me Ismetin. Ishte një entuziazëm, ishte një gëzim i papërshkruar në fytyrën e tij. 16 betejat që u zhvilluan drejt për drejt, fyt për fyt me forcat e armikut, këtu, pikrisht në këto pozicione, të gjitha ishin të udhëhequra nga komandant Kumanova. Mu personalisht më ra rastin 3 prej betejave të ballafaqohna për momentin me skuadrën time në me forcat e armikut, mirë po, nuk shkonin as 15 minuta dhe komandant Kumanova vinte në pozicione. Jo vetëm ai që vinte në pozicione, mirë po, pikrisht pe asaj pjesës atje, terrasat ku i themi ne, dhe deri te livadat e pozicionet e fundit, komandant Kumanova shkonte dhe secilit prej ushtarve ja rrihte shpinën dhe i thonte: vëllezër dhe shok dhe bashk luftetar, luftën do ta fitojmë sepse jemi të drejtë. Pas betejave komandant Kumanova çdo herë thoshte që plumi i serbit më nuk mund të merr, se çdo herë sugjerojsha se ka qenë një njeri që çdo herë ka kulfat nga sulmi. Dhe çdo herë u duke me ndal për me thonë, ka dalë komandant se kemi nevoja ende për ty deri kalitën në shtar tjetë, masa ne edhe më vratë të dytë nuk do të të asgjë. A i qdo herë ka pas të shkoj i pari në vitë të sulmë. Më kujtohet shumë mirë një sulmin i pari që është banë në këtë pjesë. A i me një herë shkoj në bunkerin poshtë atje është. Ka qenë një bunker alaj i pa rregulluar plotësisht dhe aty kishtë vetëm një mërtaj 150 që me 3 prejda. Dy të cilat nuk patën sukses, mbet edhe një prej, thash, komandant, thash edhe i prej, thash, kjo thot ka me nalë, thot, kjo është i gjeli i armikot. Edhe me atë prej e sulmoj të engën, aja parfat e rukë të engën edhe e ndërprejtin e atë. Ja vetëm një nga aksionet që u realizua me sukses, fale aftësive ushtarake të Ismet Jasharit dhe bashk luftëtarve të ti në dul të Therandës. Pas ofenzivës së forcave sërbe në gusht të vitit 98, edhe në bajrak të Luzhnicës, u zhvillua një ndër betejat më të përgjakshme në mes të forcave sërbe dhe atyre të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Fillimisht në datën 24 gusht, unë pasi që atë ku punoja si dhe veproja si ushtari njësi speciale me 4 ushtarët e tjerë, mirë po, kur ngritemi në mëngjes, në Himazreku, snajperisti në thotë se vandam ti dhe disa shok të tjerë duhet të shkoni në bajrak të Luzhnicës, sepse forcat serbe kanë filluar të hynë nga pjesa e blacës afër pozicioneve tona. Vinë pikrish në këtë pjesë dhe ishte shpejtësia e veturës e gjypin të vërtet që në shpëtoj ndoshta 5 shokve. Pikrish në këtë vend, ala pasi që nga një kastrati ishte julur në gomën rezervë të gjypit dhe këtu pej 3 kondeve gjujtën forcat serbe dhe nga një kastrati pikrish në këtë vend mbet i vrarë. Dhe në atë moment, une fillova dhe pse isha plagosur së bashku me Ilir Kryeziun, lëviza në drejtim që të dalë në rrugë para shokve të udhkryqi Javor Luzhnicë, që ti njoftoj të mos lëvizin rrugës, pasi që forcat e armikut nga këshin morur këtë krah dhe e dija se do të pësonin edhe shok të tjerë. Pas një kohë deporton në Himazreku dhe pikrisht vjen në këtë vendin këtu, ku edhe vritet edhe në Himazreku. Këtu pikrisht në uvra edhe afrim Buqaj pasi gjysore. Mirë po, në mbrëmje, pasi që atë ditë, komandant Kumanova dhe Habib Zogaj Arbri ishin në blocë pikrisht për këto pozicione që i kishin të pambulluar nga forcat tona, që të bisedojnë dhe të gjejmë një forcë për të vëzhguar. Mirë po, kur vjen mbrëmje, njoftohet nga ne se kishte ndodhur kështu, dhe mur lajmin e hidhur se na u kishin vrarë 3 shokë. Kurse me datë 25/8/1998, diku rreth orës 4 të mëngjesit, komandant Kumanova kishte ardhur në vend pozicionim të ushtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe kishte marrë një vendim që forcat armike të sulmohen
nga dy drejtime, nga drejtimi drejt, forcave armike dhe nga krahu I majt, ku si qëllim kryesor atë ditë ish të nxirën tre shokt që kishin ra një ditë me herët. Kështu që komandant Kumanova mua një vendim që me 5 shok vetë të vi drejt shokve të ram, kurse unë me disa shok të shpërthejmë nga krahu I majt. Kështu që komandant Kumanova filloi aksionin pas 10 minutav, ne I ndëgjum shkrepjet e para të Kumanovës dhe morëm një sulm. Kështu që gjatë ati sulmi u pan shkrepje të mëdha të armë kundër forcave serbe, ku ishte një afërsi 20-30 metrash dhe filluan luftimet. Mas gjysëmore, 4 shokët që ishin me komandant Kumanovën u kthyen në vend pozicionim. Kështu që, si mas informacioneve të shokëve, komandant Kumanova dhe arbëri, pra Habib Zogaj, kishin kaluar në pjesën tjetër të rrugës, ku kishin luftuar me forcat armike. Mirë po, gjatë luftimeve, pati humbje të mëdha armiku, kështu që pas një pauze të luftimeve, ne u munduam të ndëgjohemi me radiolidhje me Kumanovën, kështu që për fatkeq Kumanova ma nuk u lajmërua në radiolidhje. Ismet Jashari, komandant Kumanova, ishte djalë shumë I vendosur, djalë trim, ku dhe pa deklaruar se pa vraun në këto male nuk do të kaloj kambe anëmikut, dhe ashtu doli. Ne vendosim që të mos publikojmë vrasjen e tyre. Për shumë arsye, një nga arsyet ishte sepse duke njohur të bama, duke njohur namin e Kumanovës, duke njohur besimin që kishin ushtarët në figurën e Kumanovës dhe katër eprorëve të tjerë, duke njohur edhe besimin që ta kishin krijuar të qytetarët të popullata vendase, ne vendosim që vrasjen e tyre ta shtim për një kohë, të mos e publikojmë. Dhe vërtet kjo vendimi ynë ishte drejt, sepse për një kohë të gjatë, për disa muaj, ushtarët tanë, qytetarët për rreth, nuk ishin të sigurë se ishte vrarë apo nuk ishte vrarë Kumanova, dhe ato filluan të qarkullojnë fjalet se është I fshehur dikun, se është I plagosur, se do të kthehet, se është shkuar në një zonë të tjetër. Dhe kjo mbeti për një kohë të gjatë derisa u konsoliduan të si një sit ushtarake të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe pastaj përmes varrimit që e bën me ndërime ushtarake u publikua vrasja e komandant Kumanovës së bashku me 4 bashkëqytetarë të tjerë të cilët ishin themeli I njësisë së brigadës së 121 ose më tan ishin themeli vetë Ushtrisë Shqiptare të Kosovës në tërësi. Orizarja e përjetoi me dhëmbje të madhe lajmin për rënien e birit të saj. Po njëherësh është krenare që pat birë të tillë si Ismeti. Vëllau I madh I Ismetit, Xhemajli, kujton bisedën e fundit telefonike me të dhe shton. Unë për herë të fundit që më dëgjuën, më sa më kujtohet ati ka 18 korrike, kur ishte betejë e Revecit. Unë për personalisht ndjen një krenari, kështu të posaçme, po edhe gjithë familja, se pikërisht ai lindi nga gjiri I kësaj familje. Po krenohet I tanë fshati, I tanë Kumanova, që më sëta me mbarë shqiptarë të Maqedonisë më gjerë. Qdo 25 gusht, pikërisht ditën e rënjës e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës, në Kleçkën legendare shënohet dita e dëshmorëve të brigadës 121 dhe 122 të UÇK-s. Dëshmorët mbi gjakun të cilëve u ndërtua Kosova e Lirë. Përkujtohen e respektohen me dinjitet nga populli ynë, e veçmas nga rinia dhe bashkëluftëtarët e tyre. Të motivuar nga vepra madhore e komandant Kumanovës, vendosmëria dhe sakrifica, ideali I flakt për liri, bashkëluftëtarët e tij e quan në vend amanetin për vazhdimin e rezistencës për liri e barazit të shqiptarve në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Shtëpia Ismetit në Orizare ishte shtab rajonal I ushtrisë çlirimtare kombëtare deri në arritjen e marrëveshjes paqësore. Kështu realizua synimi dhe amaneti I komandant Kumanovës. Bashkëluftëtarët e Ismet Jasharit, pas transformimit të UÇK-s në trupat mbrojtëse të Kosovës, obligimet e tyre ndaj popullit I kryejnë duke vazhduar rrugën e komandant Kumanovës në kuadër të brigadës 313 Kumanova në Malishev.
Brigada 313 e trupëve mbrojtëse të Kosovës që vepron Malishev mban emrin e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës. Ne ushtarët dhe eprorët e kësaj brigade jemi krenarë që brigada jonë mban emrin e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës. Unë jam i bindur që nami vepra, angazhimi Kumanovës dhe dëshmorëve të tjerë ka ushqyrë gjeneratat e reja. Këtu po dëshmojnë nësë që vërtet jehona dhe vepra tyre i ka ushqyrë dhe po e shenë për disë shqiptarët dhe qytetarët në tërësi për të vepruar, punuar në shërbim të kombin, në shërbim të adheot dhe në shërbim të njerëzimit. Sepse gjithmonë njeri asnjëherë nuk mund të jetë në shërbim të njerëzimit në qofë se nuk ka sparë në shërbim të adheot vetë, kombit vetë. Pasuria adheot, pasuria kombit atërë mund të konkurojnë në pasurit të njerëzimit. Shpresoj që edhe me të tje, gjeneratat e ardhme, qytetarët të Kosovës, gjithmonë të kujtojnë nga i ka ardhë liria Kosovës, kush ka sakrifikuar për lirinë e Kosovës, duke kujtuar të kalurën sigurisht i hapën perspektivë të ardhmes dhe armja jonë është garantuar e sigurt drejt perspektivës tonë, drejt qytetërimit dhe realizimit të aspiratëve të gjithë dëshmorëve që dhanë jetën për lirinë e Kosovës.